Ndeshje Vllaznia Lushnja që do të luhet të shtunën në orën 14 në stadiumin Loro Buriqi është duke u vlerësuar maksimalisht në kampin Shkodran. Frika ndonjë nën vlerësimi të mundshëm të kësaj përballje me skuadrën që thuajse ka siguruar rënje nga Superliga, ka vënë në lëvizje drejtuesit Kuqe Blu. Për këtë ndeshje mungesat në dispozicion të trajnerit Gjoka do të jenë tre. Përveç Malotës që është ende larg skuadrës, do të mungojë edhe mbrojtësi tjetër Marku, i cili ka pësuar përsëri një dëmtim dhe është i pamundur për të luajtur. Nga ana tjetër, edhe mesfushori Bardulla nuk do të jetë i gatshëm për këtë takim, ndonse ka nisur stërvitje me grupin, por nuk është ende në gjendjen e tij më të mirë fizike. Megjithatë, formacioni këtë radhë nuk do të ketë probleme sepse janë rikthyer nga skualifikimet Sukaj, Gocaj e Mersini. Në skuadrën Shkodrane ndeshja me Lushtin është vlerësuar maksimalisht. Këtë tregon më së miri fakti që ajo do të grumbullohet sërish dy ditë para kësaj sfide. Për këtë arsye, ekipi menjëherë pas stërvitjes së pasdites të Saints është nisur për në grumbullim. Një gjë e tillë tregon më së miri vlerësimin që stafi teknik dhe drejtuesit e klubit po i bën këtij takimi. Në pamje të parë konsiderohet një ndeshje lehtë, të paktën kjo ide ekziston në radhët e tifozëve, megjithatë tek Vllaznia nuk e kanë marrë të tillë. Kjo nga që në disa raste ekipi Shkodran pikërisht ndaj këtyre ekipeve të ashtu quajtura të vogla e ka pësuar. Probleme të tilla padyshim që i kanë kushtuar atij dhe për të mos u përsëritur, po synohet përgatitja sa më mirë e sfidës së radhës me Lushnjën.